Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzon kryeministrin Edi Rama se po gënjen opinionin publik kur thotë se ligji nënpunësit civil është i pasbatueshëm. Ky qëndrim i Bashës vjen një ditë pas deklaratave të shefit të qeverisë shqiptare se ligji për nënpunësit civil është i pasbatueshëm në formën që ai është dhe për këtë arsye do të bëhen rregullime për të cilat do kërkohet dhe vota opozitës për miratim, por kreu i demokratëve shpreh se aktet nënligjore do të bëhen 3 muaj pasi të hyjnë në fuqi ky ligj. Ai madje përgënjeshtron kryeministrin se ka kërkuar konsensusin e opozitës për shtyrjen e ligjit në fuqi për të 1 tetorit. Gënjen kur thotë që ligji është i pasbatueshëm sepse aktet normative nuk janë hartuar. Ligji i miratuar me unanimitet në sallën e kuvendit me 30 maj thotë që aktet nënligjore do të bëhen 3 muaj pas hyrjes së ligjit në fuqi. Ligji hyn në fuqi me 1 tetor dhe zoti kryeminist ka 3 muaj kohë për të bërë aktet nënligjore. Së dyti gënjen kur thotë që ka kërkuar konsensusin e opozitës. Asnjë akt nuk kemi pasur deri sot për të kuptuar se çfarë do të ndryshojë dhe çfarë pengon. Zotin Rama të zbatoj ligjin dhe së treti gënjen kur thotë që ky është një sugjerim i partnerëve kur në fakt është mësuar se është ai që ka kërkuar në mënyrë jo transparente, tinzare, për nëpërkëmbjen e konsensusit të 30 majit, konsensusit të 3 ligjeve për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Deklarata e kryetarit të Partisë Demokratike u bë gjatë nisjes së punimeve për rikualifikimin urban në njësi numër 7 në Tiranë, kur ndo të tjera, tha se prej që kryeministri Rama të mbaj premtimin e dhënë për legalizimin falas të banesave dhe kthimin e parave qytetarëve që kanë paguar për to.